O ne paguj? U ne paguj kësë heri u kry. 50 teze, po, kam ecë për para me reze. Bono kusi tezja e paguaj edhe më lehtë me reze. Merë Stick & Pay nga Banka Raiffeisen dhe paguaj edhe më lehtë duke ofruar telefonin e posh. Stick & Pay me reze. Banka Raiffeisen, jeto më mirë.